jo pjesa e trëndafila vishin për ty, po ja dhash tjetër kujt, jo dhuratën, dhuratën e tënde ja dhash për ditëlindje Efit. Gjitha janë këto. Gjitha janë këto. Ti tregoj dhe mesazhe, teksti, pse bëhesh kësi si i pamërnjohur e dyftërsh? Cila trëndafila? Trëndafilat e Prime-it. Ma kujtoni pak se gjitha këto bora kanë qenë, edhe prapë ka mbyll gojën e ka majtunë që hajt mos folje se ndoshta e ka thonë për momentin. Është vërtet kjo Nerita? Nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Po thoshë, e di pse është vërtet. Wow, Nerita. Ti u tregoj diçka më përpara se ju i lçoni llafet ashtu si ju do qefi. Jo, ashtu siç janë, ti po i çon llafet ashtu si do qefi. Më përpara se sa të bëhet një surprizë në Prime, nuk vendoset në sekondat e fundit, vendoset nga një javë më përpara, kupton? Edhe gjërat atëherë ti po gënjeshe, po manipuloshe vetëm të përfitosh për rastet që vendose domethënë për këtë do bëhet edhe si do bëhet. Edhe për kë ishin trëndafilat, dihet për kë ishin trëndafilat, po. Po ti ke bë ti ke bë dhurat, dhurat me shenjën time me simbolin që pëlqeni. Sa më pëlqen mua i ke dhënë tjetër kujt. Çfarë dhurat e ka qenë me çfarë simboli tënde që ja ka në pjesën e panterës. Panterës. E vatëftu dhe bëllëzikot Efit. Janë gjitha bora këto. Unë i bëjë dhurat dhëthet, tani ajo pantera nuk është simboli kësaj, po është një firme që prodhon vatë dhe. Është simboli, okej, e kam e tatuash dhe është diçka që më pëlqen mu. Që ofse ju mendoni se ju më dërgoj mesajët këduara për me anë të vatëve dhe vëthën për lauretët, pasaj është pun tjetë. Alisa, ti qëfar mendon për këtë situatë? Këtë muhabetin e luleve e kam gjuar edhe njërë tjetër ta thot Laureta dhe e kam pytur Neritanin që ofse ishte e vërtet që lulet ishte njësë për Lauretën dhe rastësish për fundojnë të kund, por më ka thënë që jo, fa. Ato lule, unë e kisha studuar shumë mirë, e kisha studuar shumë mirë nga gjitha nga vajzat, më duke që ti vajza me përshtatshme që ne mund kishim takime dhe doja që bënim një njoje bashkë dhe nuk më tha gjë për Lauretën. Pas taj për vathët për panterën që thot Laureta Pantera është tipike figure Lauretës, unë nuk e marrë, ashtu e marrë si... Ti dyshon pak, Alese? Të dyshoj pak? Po në qëse Neritane do ta kishe kaj shumë shef Lauretën, besoj se do kishte bërë shumë gjese tjera për ta fituar. Për të fituar nuk e ka gjara, për të fituar takime dhe për ta bërë një femër për vete, sepse është aq i zotis, aq i ta rritë atë një vajtë për vete. Sa mendon që kanë debate, nuk mendon që është ai takimi që shkoj keqë? Po, është ai takimi që shkoj keqë, sepse ndryshë është, ndryshë është, ndryshë është bërë, edhe prandaj ka pasur. Që t'ka dhe nga pejtë, po aty kam shënë. Oke, në regula, insistoj, ke vazhdoj këtë që t'ket diçka afer me mua, dhe unë i thash, po, ta aciptoj kapelin, po si shok, janë edhe pra paskenat, janë edhe gjitha. Po mirë, tani, ajo kapelja... Ajo kapelja të një ishte për mua, Laurita. Kapelja ishte për mua. Ka dalë tjetër kon. Ka ishte kapelja ka shpër ty. Kapelja ishte për mua, ishte me panterë, tha. A ishte për ty. Ndërsa pra pas kenat kanë qenë ndryshe dhe ka të një dhurat, jo. Qa për një dhurat, Laurejtë, të shumë të bëja dhe një dhurat, Laurejtë, si e pja kapelja, në do t'a dha. O zemër, jo sa ashtu ka qenë. Nuk kam nevojë unë për dhuratat e Neritanit. Kam qenë, sa, prafillimit se kjo insiston të une dhe pasta i dalin, mua bejtë tjetër kohën. Okej,